sepse më falë Elodan Baroj se nuk më lëta. Ore, ajo që ti vë pikën për momentin. Ajo që un po them është kjo më erët, se un nuk kurse thash asnjë herë. Kjo është një, do të thënë, un nuk kurse po them që kjo që po them është e vërtetë absolute, por kjo është një mendim që un mendoj që është një ide që un po hedh, që po ti isha un them, un e vë veten në vendin tuaj, pra dhe them, ore një sekond. Një herë e kam bërë të gabim, është ajo që thënë 2016. Pastaj s'kam marr pjesë fare. Tani po më bëhet e njëjta gjë. Ndërkombëtarët i kam prap ata, pra ai Ramsi ka prap me vete. Magjia e atij si i bën punën vet. Një sekond. Tani a mund të provojnë gjë tjetër? Pra, më fal, a mund ta sfidojnë në tavolinë zotri? Po është perl kjo. Pse, po, o, o, jepini politikës dimensionin që kam rrova. Jepini politikës të njerëzën më burr, se është pandashje, se pandashje. Kjo është bindja ime më valla. Se pandashje po krijon idenë. Se nuk e shikoni si një lojë, më fal, të mbaroj se prapë po më ndërpret. Se nuk e shikoni si një lojë pokeri më burr. Shikoni kështu kaq thjesht më lejeni më popullin hoj po lloj. Nuk është populli fare këtë histori më. O Erce, se ju ju ngatroni, e di kush ngatroni vëlla, ju keni një kompleks të madh. Ju duket sikur do ju quajnë tradhtar. Kush do ju quaj tradhtar? Kush? Tradhtarët do ju quajnë tradhtar? Ata që kanë tradhtuar me kohë, aty ju kanë ikur. Ata shihen për një copbuk. A do luani fort? O Erce, kjo është më fal. Futuni si në poker, futuni si në poker. Dhe bëni bluff. Po jo, se nuk funksionon kështu, se nuk jemi përpara kësaj situate. Po dëgjojmë, teza juaj, nëse majorancë, nëse opozita detyrohet për shkak të pjesëmarrjes në proces, të votoj diçka që nuk e pranon. Yes, ai s'thot nuk. Atëherë kjo është nuk bën, nuk ekziston pra kjo histori. Po s'po dëgjoj pra çfarë them. Çani për ta mbyllur se nuk janë zërim do të fundrion pa dashje idenë sigurisë që mbyllë pak të lutem se kam një pyetje për zotin Yuri Bashë. Po ta mbyllur oher tani më lër të bëj analizë politike. Por ta mbyllur vëlla. Për ta mbyllur. Ktu jemi në një regjim autokrat. Dakor? Është pluralizëm, po është pluralizëm fake. Një e para. Jemi në autokraci. E para, e dyta. Kjo është një koloni, aq më tepër gjithmonë më shumë penale. Shqipëria është një koloni penale zotëri, që do thotë këtu nuk bën dot më asgjë në mënyrë sovrane. Pse? Sepse kështu është krijuar. Ramsi, të cilin shumë kush mendon që është mbrapa spakut, po mund të jetë mbrapa, po nuk është vetëm. Ramsi është CEO i atyre që i kanë thënë ti do merresh me këtë punë. Jan bashkë, ku mundohet të ndaj Ramsin nga administrata që mbështet Ramsin në SBA, për mua është evident i madh. Kur themi Ramsi, zesë kemi thënë ata. Kur themi ata, zesë kemi thënë Ramsi, jan bashkë. Mirë keq që pasën e bëjnë sikur s'merren vesh, jan bashkë. Ne merremi jo po e ka Ramsi spakun apo e ka SBA-ja. Po mor po, një janë ata, një. Ata e kanë. Po, nuk ka rëndësi. Çfarë do thuash? Dua të them këtë gjë pra, që edhe në rastin konkret, kjo trujeza që i them unë Ertit, e di pse duhet bër, po me përmendimin tim. Se do vi puna që prap ata të cilën kanë krijuar të koloni penale, do i detyrojnë në mos të gjithë me mesazhe, siç ndodhi dikur me Donat Luqi, çonte mesazhe vati 140 deputet që e votuan. Do detyroj ai deputet sa i duan Ramsit për të ndryshuar këto gjëra me 85 votë. Një sekond, do vi po themi, kot po them, grupi Lul Bashë sezon. Sa janë ata? 9-10. Nuk e di. 8-9. Mund të iki për shumë moment saktuar, e zëm kota një po themë marë shumbuj, ky... Gazmen Bardhi që përmëndi... Për gazi nuk e di unë, se gazi prisa, se gazi ishte kuacion tjetër. Lejnë që gazi për momentin. Mund të iki, kota po themë, mund të ketë njerës brënda partisë... Rithemelimit. Partisë rithemelimit, që kanë halëve të rejtësine. Dini më për jo? Që pritë të dalin gjyqë. Ata janë letësisht shantazhushëm. Besoj e dini për kë po flas apo? Saljani. E kuptova se për këtë. Tani, më falni sekond, por nëse e marrni telefon Saljanin, po themi, i cili mund duhet të ketë 2-3 njerëz atje që i bindën apo jo. Dhe thonë zotri. Ça do bësh ti vëlla? Se politika kjo është bodrumi. Do të bëj votat, si të marrin pjesë në kampanjë. Atë që ju quante gabim bodrumin, për mua nuk është gabim. Ky është karakteri i vërtetë i politikës, është natyra e politikës bodrumi. Gjërat bëhen në bodrum. U kur dani lart atje, ne s'ke marrë gjë vesh fare, por për atje përgatitën në bodrum. Ylli e tha që pari revoltuar, unë thëmë me vete mi më dakor se Julli e ka këtë mision që ta thot i revoltuar dhe nuk e kundështoj. Por në thelb, kur Julli e quan të keq bodrumin, që bëhet pa transparent, unë thëmë shqyqyr Zotit, Shqipëria pas ka hyrë në rrugë normale, i bë ka gjërat bodrum. Imagino si kur të bëhesh gjërat jo në bodrum, do ishin skandaloze. Të bëhesh në transparencë në gjithë dhe dhe, që nga hyrë normale, thot i qatë. Edhe në bot, pra dhe jashtë, transparenca bëhet, po fillimisht, para përgatitja bëhet në bodrum, gjithandej. Ka që thjesht një sonë. Ti erizon, të që se bëhet. Por nuk e normalizëm, jo, po nuk ka asë, gjithë dramatike, nuk ka më gjithë. Do më thënë, që kriove i denë si kur ne nuk i marë pjesë në për të trujeza. Ore, keni marë, më keni marë. Meni pjesë ndryshë më rojërë. Më të gjohë më njësë. Meni pjesë ndryshë më ndryshë, ju adi si të poker. Qani, jemi duke marë pjesë në këtë moment. Po më le njerë të them t'i rështoj. Po më i them, i the.
Tani në reformën drejtësi ne kemi qenë. Në këshillin politik ne kemi qenë. Pa qenë parlament u ulëm. Në aktualisht është ky grup i dialogut, që ka një emër çuditshëm, strukturë çuditshme, po ka një element aty. Paktën ç'është shkruar, po çfarë është shkruar ka dy gjëra të rëndësishme. A, aty vendoset me konsensus, jo me shumicë vote, dhe B, ne se ka i grupi i dialogut, po të lexosh vendimin e konferencës kryetarëve, që sigurisht është më pak se sa vendimi i parlamentit, thotë ky grupi do të trajtojë të gjitha ligjet me shumicë të caktuar, pra dhe ligjet e reformës drejtësi. Tani pyetja që bëj unë është çfarë është kjo histori? Kush do t'i trajtoj, njëri apo tjetri? Ja prap. Ne jemi tu, më fal, o, ja pra ta bëjmë atë pokerin aty. Po ja prap. Ne po jemi aty pra në tavolinë, po. Ja pra, unë jam Ramzi. Unë jam, jam Ramzi, mo. Unë jam në tavolinë këtë moment dhe ata kanë bllokuar. Unë jam Ramzi, po. Unë jam Ramzi, po. Po sigurisht do përdorim neve kartën tonë. Edhe unë them e zëm kod, do ikësh përdorim detyrën vlla tani sepse ose e timi pasuron. Është bërë keq ose ky e timi pasuron sepse e ka dashur shejtani. Shumë spakun. Ka dashur shejtani nga shishja tani do marrim masën e vlla apo do e lëmë sepse nuk ka kuptim kjo punë. Të veshën punë është doni detyrë. Një sekond pra. Sepse tani ju. Ora u erdhi të bëj një pyetje. Ora u erdhi të bëj një pyetje vlla. Ramsi do thotë ty vlla. Zotri, duhet a do të ndryshuar diçka tash për të po. Ai ta heq. Po më një sekond do thotë tjetër Ramsi, e zëm kot, do thotë shumë, ora shiko, o erdhi. Ore, kjo do ndryshuar kjo që njerëz pa, që nuk janë në akuzë, janë në arrest. Çfarë do të thuash ti? Ke Berishën në arrest vije pa. Atë, o, një sekond pra. S'është bërë, po vazhdove, po vazhdove me këtë. S'është bërë edhe kjo bisedë, po dishte bëu, unë jam dakord. Po do bëhet pra. Ora Ramzi i fton që ti u marri. Ora shiko, Ramzi i fton ti u marri 80% të lotës. Jo, gazi një. Ne ti jave një lotë 20%. Ta thon ne, më fal. Ta thon ne nuk marrim pjesë. Okej, mirë 0. Merrem me teorinë time. Mirë 0. Unë them me 20%. Teoria ime. Ti thua ju do marrim 0. Teoria ime. Që është bazuar në dyshim të arsyeshëm. Unë nuk shoh rrugë tjetër. Është bazuar këtam këllqje ju mi. Këllqje, këllqje ju mi këtar. Prita thot Manjani të lutem. Që të bëj rezistencë. Para politike ose ekstra politike nuk kanë. Nuk jam dakord me ty. Atëherë zotëri, ulu në tavolinë. Edhe herë. Ej, dhe bë furbon dhe kapi 20%. Të them një sekret, të çithuat. Të them një sekret. Kjo është analiza e ide politike. Të them një sekret, dora. Këtë që thua ti, sapo thaj ti, ta fash kemi bërë mua edhe bëj bashk, e kemi bërë bashk. Jam në rreth se di. Bashk. Unë kam thënë këtë, sapo thaj ti. Pa, pas kemi qenë në mendje. Po, jam dakord me këtë, sepse unë besoj atë, por